situata aktuale mbetet një situatë delikate, e monitoruar dhe natyrisht nën kontroll. Gjithsesi, si shikoni edhe në ekran, ka një seri prezantimesh të cilat unë do t'i verbalizoj shpejt e shpejt, si që është ndryshime në incidencën dyjavore, e cila ka pasur një rënje në 405 për 100.000 banor nga 515. Mesatarja e rasteve ditore, si që kemi vënë re, ka rënë tek 819 nga 989, rastet aktive kanë pësuar një ullje të letë, por që duhet të vijoj të monitorohet. Ne monitorojmë dhe numrin e bashkive të cilat kanë preke me një, pavarësisht se është diferencë me një bashki, po ka një ullje nga 29 në 28, një që që vijojmë të shikojmë për gjatë gjithë pandemis, mbetet e raporti meshkuj femra. Femra që preken gjithmonë më shumë se meshkuj, dhe meshkuj që kanë më tepër fatalitete në raportin 52-28%. Atë që ne i themi case fatality rate, vazhdon të mbedet tek 1.7, ka një tendencë për ulljen e pozitivitetit të mostrës, dhe pa diskutim ne vijojmë me vaksinimin. Tisha vetëm dy element të kujtoj. Pavarësisht numrave të cilat kanë prodhuar një lloj qëndrueshmërie, kjo edhe në raport me numrin e shtrimeve spitalore, nuk është akoma momenti për të gëzuar dhe hedhur përpjet. Masat duhet të vijojnë, sepse ne kemi vënë re dhe besojmë që masat e ndërmarra, implementimi i tyre dhe serioziteti qytetar ka sjellë në këto ndryshime të cilat mund të jenë të vogla, por nëse ato bëhen të qëndrushme, do të shojnë në një përmirësim të situatës. Nga ana tjetër, apelojmë tek qytetarët të vijojnë të mbajnë maskën, distancën, higjenizimin, dhe të mos harojnë që ka dy numra shumë të rëndësishëm, 127 për gjitha ato raste të cilat kanë problematika që duhen adresuar me urgjencë, dhe një numër shumë të mirë, 0800 20 20, që jep përgjigje dhe informacion për qytetarët në të gjitha hallet që ata kanë. Faleminderit. Atëherë, siç e përmendi dhe zonja ministra, në Shqipëri janë identifikuar